Duke dëgjuar zërin e qytetarëve jo vetëm brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, por edhe atyre shqiptarëve përtej kufirit, është më e lehtë të ndërtojnë politika që i shërbejnë të ardhmes së vendit. Me këtë moto, kandidati për deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim Agron Çela zhvilloi një sër takimesh në komunën e Tuzit në Maltëzi, atje ku jeton një pjesë e kombit ton. Fillimisht ajo takua me politikanin Nikol Gegaj dhe përfaqësues të politikbërjes në këtë shtet, ku kryefjalë diskutimeve ishin të drejtat e shqiptarëve dhe përmirësimi kushteve të jetesës. Agron Çela është mik i gjithë shqiptarëve kundo që jetojnë. Jo vetëm Agroni, por edhe lideri i famshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim të Shqipërisë, Ilir Meta, u tregoi se vërtet së bashku me Agronin, jo vetëm se i napin interesim dhe punojnë për interesat e komunitetit të vetë, a ne i kufirit, por gjithashtu edhe rasti i son është se Agroni mendon se bashkut me Ilirin dhe bashkëpunëtorët e vet, edhe për bashkëkombësit gjithësisht komunitetin në Maltëzi dhe ne si shqiptar, si qytetar të Tuzit dhe Maltëzi maksimalisht e vlerësojmë takimin me komunitetin shqiptar këtu në Tuzi, në komunën e Tuzit të Maltëzi. Agroni është shkodran, rast i rrallë në skemen politike të Shqipërisë, i cili jeton në Shkodër dhe kandidohet për deputet në parlamentin e Shqipërisë, pasi që pjesa ndërmuese apo të themi të gjithë jetojnë në Tiranë, por kur është në pyetje kandidatura apo listat e veta partijake, atëherë vazhdimisht i vizitojnë viset apo zonat shkodrane, gjithsesi Malsinë e Madhe, Koplikun, Bajzën e tjera e tjera, dhe në veçanti i kujdesen këti rajonit kur është kampanja parazilore. Mirë po Agron Çela ishte i njohur si njeri, jo vetëm politikan, por edhe afarist, i cili vazhdimisht i kishte dyer çilun për çdo person. Ne nuk dëshirojmë se të përzihemi në procesin zgjedhor të Shqipërisë, jam i bindur se populli shqiptar dhe banorët e Shqipërisë, ata të cilë kanë drejt votimi, do të vendosin dhe din të vendosin se cili subjekt është me miri. Fare mire kanë shoshitur apo filtruar skemen politike në Shqipëri dhe jam i bindur se do të fitojnë ata me të mirët, e duket se Lëvizja Socialiste për Integrim është një kapital dhe një dobi e gjithë shqiptarëve ku do të jetojnë, e në veçanti me 25 prill me shumic votët do të përkrahin Lëvizjen Socialiste për Integrim. Kandidoj për një mandat të tretë për deputet dhe të falë zotit edhe miqve që kena mështetit të mëlle dhe kena bo, ja kena kryu mundësin e njëzve tonë, ja kena kryu me reputacion. Dhe së mu isha dhe me thonë me anëshkalu, me të me bëj një fushat, me hap një fushat edhe me mëll një fushat, pos isha dhe në tuz. Unë falemnes zotit deputet se kësu për më pëlqen me thonë, unë jem shumë krenar për gjithë ju, gjithë e cili për jush janë po diskutim vlerë për Tuzin, vlerë për Malin e Zi, vlerë e shtume edhe për ne që jetojmë atje. Në lista tona jena 12 kandidat dhe si duhet me i da njës ose partit duhet me i da si mas lullzimit. Unë kam 7 kandidate femra, kurse ne jeni 5 e meshkoj. Në manë kënë rëpëllan prioritet zojave, vajzave, se e marim ma votën, e marim ma qetë, se du të marim me shpata edhe me forcë. Ja, vota merret me këto vajzë të e, me më zyshtë, unë dashë e dhashë dhe parë, vota merret me lule, nuk merret me gjyshtë. Edhe ju e një lule të Shkodës, ju e një lule të qarkët tonë. Më pas kandidati Çela dhe pjesa tjetër e ekipit zhollën të vizitojnë tregun e Tuzit, aty ku prej 30 vitesh të shumtë janë shqiptarët që sigurojnë jetesën. Pasi u një me situatën që po kalojnë dhe vështërsitë, Çela premtoi lehtësi edhe për ta, si në aspektin e marrëdhënieve mes dy vendeve, ashtu edhe për të ndërtuar brenda territorit të qarkut të Shkodrës më shumë hapësira ku ata të mund të ushtrojnë aktivitetin tregtar. Let. Po do vitëm kur s'kena gjet brenda tjetër në. Ha? Ti sa atë në zoti, ty e familjen. Po bash 100 vjeç i paç me jetë. Edhe marsi e zot trit zoti, i jemi rum. Suksese. Faleminderit shumë zoti trit. Çka keni ardhur këtu, mos më thon njerëz vetëm atje më vëlla, pse zot më i takoj tan. Ju rit zoti. Çfarë thën pun, a ka ec? Pun madhim të shesë. Ishte, hajt mos të vjen vetë po bash 100 vjeç. Jo, për i zoti martë moshat të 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 të
Mesnajt? Mie? Si kam zotni? Ishala të rani zotni. A jemi mie? Përshnajt, je? Po që të dojnë? A jemi mie? Si t'kam? Që ki bo? A i lull? Që të dojnë? Që të dojnë pun? Mesnajt? A ko e të puna? Si në jeni? Mirë. Zotë i rrit. Me fitu t'ashtë atë buk në majhë. Trytë zotë, ishala i kemi jetë. Dhe të bafë shnajt. Dhe i tash, kërra kanë prejtë knoqën me ta. Edhe këta janë knoqën me ne normal. Pa, pa tjetër, pa tjetër. Vizitën e ti në Tuz, kandidati Qela zgjolli ta mbyll me një ndales të Museun Etnografik të Adhëtarit Shtjefen Ivezaj. Pre vitit 2002, 86 vjeçari e ka kthyer shtëpinë e ti në një muze ku mbarten objektet e vlerat të ralla. Unë jam Leo Rysner në ardhje, që ka dhe zotë Agron Qela, i cili po ne kontribute, jo vetëm Shqipni, po ne kontribute edhe në Malësi, e ma në ejna, me si në jorës në shumë. Mirë se vini, e di se kini marë prapë, Malësia besa u respekton. Knej kufinit, e anej kufinit, e detë respektojnë, e kushën shtaj që se respekton, besa banë gabime shumë të më kajam. Kjo shpi me vlerë tjeshtë zakonshme, me gjithë mrekullit e botës që mranë. Unë përvejti, unë beta i jashtë zakonshme, i manitun prej kësaj, prej këti takim, prej kësti muzeum, muzeum me vlerë dhe me peshtë nëllë. Në përmbyllje të kësaj vizite, kandidati Lesi Agron Qela premtoj se në kuvëndin e Shqipëris do tjetë një zë jo vetëm për banorët e qarku të Shkodrës, por edhe për të drejtat e shqiptarve në Malin e Zi.